Aktoria Olta Gixhari vazhdon ta ketë vëmendje më të madhe për shkak të angazhimeve të një pasnjëshme që ka. Ajo nuk ju nda ekranit, që nga formati televiziv Big Brother People Benia 2 duke vazhduar me filmin e shumë përfolur në kuadër të dashurisë dhe deri tek spektakli Dancing with the Stars. Olta aty është antare jurisë së bashku me balerinët Ilir Shaqiri dhe Lori Bala, si dhe Valbona Selimllari. Bukurosha ka mahnitur me paraqitjen e saj që nga fillimi i këtij spektakli duke u dukur gjithmonë e mrekullueshme. Vëmendja ishte gjithatek ajo me fotografitë e fundit që postoi, duke treguar dukjen e saj të fundit në Dancing with the Stars. Ajo veshi një fustan transparent me dekoltet të hapur. Gjithashtu edhe në pjesën tjetër ajo tregoi që këmbët e saj. Me fustanin që la shumë pak për imagjinatë.